قلب بالحق تعلق وبغارح رأى تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد. يا طيبة جئت Beim Römerlauen, wenn ich den Bewundin, etetet blödsohn zu mir hat. Zat, beim Gehen zu einer Glioven Formen mit der Bubur. Na Persoße, im Mittagiva, am Glieden in der Schalt der Larte in der Leitet. Ilag Druar, Kurkoim Urat, per Robin Tan Matazjidur, per Mohammed Musafan, Schokot eti, Familien eti, en Mittagit ata, që pasuan atë deri në ditën e kiametit. Zotrin, Ti e i gjithë diturje, në bajisë me dje e në bëjë të dobishëm me atë dje që në durove. Të respektuar mësafer, të ndëruar delegat politik, përfaqësues të institucioneve të ndryshme fetare nga komuna e Preshevës dhe të Vianocit, punëtor, veteran të arsimit, drejtor të shkollave, motra dhe vëllezër, selamun aleikum. Po aqë mbi ju dhe mbi familje tuaja. Mirë se keni ardhur në programin tonë i cili dedikohet fjales së shkruar, penës dhe diturisë. Sot, jemi mbledhur këtu për të promovuar librin e parë të autorit Sadhej Jakupi me titull Hutbe nga Mimberi i Luginës. Libër ky shumë i mirë pritur që i ka munguar komunës sonë për një kohë të gjatë. Të përshkruash vlerën e një libri të shkruar në formën ideale është tuaj se e pamundur. Sepse dim se ngjyra e penës së dietarit ja kalon vlerës së qakut të dëshmorit. Po ashtu, ja kalon vlerën edhe fjalëve të thëna. Sepse nëse fjalët e thëna i merr era dhe harohen, fjalët e shkruara mbesin të gjalla, ndër vite, ndër shekuj, kështu duke ngelur gjithmonë të pavdekura. Andaj, ne lusim Allahun që dita ditës të shtohet numri i librave të botuara në komunën tonë. Për të arritur deri te votimi i këtij libri kontribuan shumë njerëz. Ku me redaktorin është marr Ksejtis Allahu, kryeimam në Këshillin e Bashkësisë Islame të Harekës, me lektorimin e librit është marr Diana Xhelili dhe libri u shtyp nga Studio X. Zoti shpërblyft të gjithë për angazhimin dhe mundin e dhënë. Po ashtu, në panelin tonë sot gjinden edhe dy referentët e librit, si në aspektin e kritikës letrare, po ashtu edhe në aspektin religios, një tërta është edhe magjistën në Gjmendin Ademi, të cilën kam deri të aftoj para jush të mërë fjallën për shëndetës dhe njëherit të jetë një analist të shkurtër të rrëth librit. Salamu alaikum, rahmetullahi, paqja dhe mëshira Allah të qohët mbi të gjithë juve. Falëndrimet për dhe gjithdo të bimi të kësaj natyre dhe të natyre atyre me rita më të mëllohi lërësuar. Natyrisht, përshëndetje, këtë ditë bekuar gjëmos,
ja për cionin të dërguarit tonë Muhammedit a.s. familjës të i shokëve ti, gjitha të cëtë kanë pasuar dhe lusim Zotin që edhe ne dhe të pasuar në rrugën e ti të erë në ditën e gjikimit. Të nërruar të përmishëm në nërdori kreatari i këshillit, jem i privilegjum pak edhe kam të nësin që më la rastin pika të shkurta të shkoqitin disa mendime rrëth librit të sapo vëtuar të autorit kreatari të këshillit të Basis Islam Sërde Jakupit, hutbe nga Minberi i Luginës. Zdomen me bisedu për tematikën, se tematikë është shumë rëndësishme, por vlera e hytbes nuk mund të shpjegohet pa vlerën e ditës së xhumas. Se është dita e xhumas, është farzi i faljes së namazit të xhumas, dhe vetë hytbja është farz në dispozita shëriatike që e veçon ditën e xhumas. Po bisedojmë për një libër, promovimin, i cili është mjaft domethënës dhe prek një temë shumë të rëndësishme. Para se me i pak në përmbaqjen e librit kuptohet këtë pika shkurtë pa dashur me zgjatë shumë, por dëshiroj një herë të them se rëndësia e hutbës është jetike për komunikimin e mesazhit islam para besimtarëve, para shoqërisë dhe para opinionit. Shoni, ne jemi këtë dëshmitar dhe e dimi se sot investohet më të madhe për të pushtuar hapsiren e opinionit publik. Shumë është e rëndësishme kjo. Njerëzit japin investimet mëdhaja për të pasur një televizion, për të pasur një gazet të shkruar, tash me daljen skenë të rjetëve sociale paka shumë i ka ra vlera, por cita që gjatë gjithë historisë që kur ekziston njeriu dhe tani dhe tetin ditën e gjykimit, luft e madhe është kush e pushton hapsirën mediale për me komuniku me opinionin publik. Dhe kjo ka me qenë dhe kjo ka me vazhdu gjithmonë që qështu. Islami është interesant këtë hapsirë të komunikimit me opinionin publik e ka reguluar për mes ligjerimit, për mes hytbes, për mes hatibit, të cilën na e marmi gjatë ditës të gjumës. Do të thotë, është prej fajzeve që njëherë një javë për mes hytbes duke unë gjitë në minberin e shkallëve dhe ligjeratës të cilën ti ju afron gjematit, publikut, opinionit të cilën i ki në gjami që jep me kuptu se një urtësi e komunikimit mes gjematit edhe kulturës islame, fejës islame, dinit islam, për sipër ka marrë me revolu vetë Allahu i lartësuar për mes këti obligimi edhe detyrimi fetar. Leta kemi parasysh se po flasim, jo për në qështë që bënë edhe zbënë, po për në qështë që e kemi detyrim fetar, për një drejtu opinionin publik edhe gjematit në gjami për mes hytbës. Kjo është qështë që aparë që kisha dashtë atënë dhe hapsiren që zenë islami për mes hytbës në orientim ndaj opinionit dhe gjematit edhe ndaj komunikimit me publikun. Qështë që a dy që dhe kisha thonë tash, të mash një hytbë, para se mundat pak për përmbajgjën e librit të, është një sfidë e veçanë, pasi e që edhe unë kam për një përvoj, edhe unë jam imam gjami, edhe unë e si shumë kolegë të mi, jo drejtomi gjematë. Hytbja është një artë, është një shkencë e komunikimit në veti, sukur që është artë vetë komunikimi para njerëzve. Dhe gjatë hullumtimit të literaturës, për të drejtuar, sot pak për të diskutuar të, rrëtë dobishmërisë të hytbës edhe rreth efektivitetit të hytbës, si të bëhet një hytbë efektive, si të jetë një hytbë dobishme, si të bëhet një hytbë që mos jetë mërzitshme, si të bëhet një hytbë e cila komunikon me hallet edhe me detin e njerëzve edhe xhamatit të cilët, si të bëhet një hytbë e cila nuk është hytbë e thatë, si të bëhet një ligjërim javor i cili nuk ka mi mërzit njerëzit,
ose me u këthit e retorika me hershme, ma mirë bërta këshmi pasve që arabisht se kjo Shqipja për nësë gjatët shumë. Gjatë lizidimit literaturës se si të bëjmë një hytbe të efekshme, një digjerim të efekshme, shofë për shumëllë se shumë ekspert që kanë folë për këtë temi, kanë cekë disa onë po i cekë, kanë cekë për hytjën e hytbës, për mesin, për mbaqin e hytbës, qëfar duhet të tja, qëfar duhet të i përcjel, dhe në fund për mbyllje dhe mesajin të cilën ti ke dashë me i dhënë, vavarësish asaj temës të cilën e ke marë edhe ju ki drejtu gjematit. Që vjen me kuptu se në rend parë, si që dimi, le tjetë një ajet, me cilët argumentohet tema në qajnë, le tjetë një fënjë pengamerike, e profetit tonë sallallahu alaihi wasallam, që e dëshmon pasaj ato që e ka thënë për mes ajetit kuranor, dhe fut le tjetë një ngjarje, gjithmonë duke pas parasysh nga jeta edhe sili edhe biografia e begatshme e sahabëve, e pengamberit tonë sallallahu alaihi wasallam, po edhe njerëzve devotshme të mirë, duke marë parasysh edhe përvojën e njerëzve të mirë të cilët janë jetojnë edhe sot kohën bashkëkohore në mesin tonë. Do më thonë nëse i përndemi qëtë këto tri elemente, gjithmonë duke i lidhë me logikën e aktivitetit e aktualitetit, atëherë ekziston mundësia me dalë një hytbë e mirë edhe me dalë një hytbë e efektshme për me rujtën qëllimin e mesajit të cilën dëshiron ajo me ronë para gjematit. Sa është hytbëja rëndësishme? Hytbëja është rëndësishme në shkencën e komunikimit, pasi edhe hytbë është çështje e komunikimit, thuhet një fjalë shumë e urtë, në të cilën thuhet se luftrat nuk fillojnë në betejë, por fillojnë në gjuhën e njerëzve. Nuk bin viktimat në betejë, para viktimat në gjuhën e njerëzve. Do më thonë, mendimet për luftën nuk vin nga betejë, ato nga vin nga mesajet e gjuhës njerëzve që i shprehin ato. Prandaj, ka që është i rëndësishëm mesajet që përfillet e njerëzve, dhe ka që është i rëndësishme edhe e shejt hytbja në momentin kur ajo gjatë ligjërimit javor i e përcjellët gjematit dhe i e përcjellët besimtarëve në ditën e gjumos. Dita ma e mirë, thë pejgamberi alayhi salam, që ka lind djeli, është në ditën e gjumos. Në në vlerë. Ja, ja, në dhina amë në i dhe në djeli salat i minjohë gjumë, minjohë me gjumë, ati fesë avilja dhe kryla. A jetë të Koranit, një kaptinë të tërquvet kaptinë e gjumon, aspektin islam tash. Dita e tupimit, e kështu me nërë shumë sene që i kemi, tash se kemi njëtë me një shumë në argumente fetare, por edhe që themi se pjesë për bërse e jetës muslimanit është ligjërimi javor. Tash, nëse i themi librit të autorit Sevdaili Jakubi, edhe Sevdaili ligjëron para gjematit, ju e dini, ligjëron para një gjamië cila është qendrë tash më këtë në nginën e Reshevës, ka gjematë mas shumë ti, strukturë dhe përbërja e ti gjematit në gjamië e përbëkra sidika, alhamdulillah, është e ndryshme. Ka të gjitha lojave dhe shtresave të cilët i kemi na që brumësha kemi saja kemi në luginin e Preshevës, shumica prej niveleve të ndryshme, edhe me mesatarë, edhe me shkollim matlaku, edhe akademik, edhe intelektual, nuk pritojnë me shku me falen ditën e gjumon, namazin e gjumon, me falen ditën e gjumon të Ebu Bekër e Sidik. Dhe më thonë, është një gjemat, heterogen, ndryshëm, dhe për vetë faktin se kjo strukturë e gjematit, Sevdailin e ka detyru me mendu pak ma ndryshe me i përgatit hytbët, se sa ta zëmë fatë kësisht e përgatit jo në nëncërotitë. E të potom se shumë si gjeresht atin tash. Së përdu me asë me rritë vetën, asë me hujtë, po une pak ma e shumë, jep, pak ma pak jep kontribut që nuk është pak se drejtë për me përgatit një hytbë, nëncërotitë ku e kom gjematin në homogene në nëncërotitë. Në këtë dimi se ku shemi qka jemi. Ndërsa Sevdaili e ka pak më vështirë, po shkak se e ka gjematin pak më të ndryshëm, niveli i gjematit është më i ndryshëm, ka student, ka nxënës, ka profesor, ka të tjerë, e që e detyron me qenë pak më i shtrungut, nëse dëshiron me qenë më i suksesshëm raport me qëllimin të cilën e ka ligjërata javore e hitbës. Dhe ta Sevdaili ka një sfitë, ku që kemi të gjitha të sfitë. Unë shofë se, në basa se sa ku mujtë më redzu, në libre që me ka butu Sevdaili, me mjeshtri i ka përmledhë tri tematika kryesore. Por mes atyre tri tematikeve dhe shtyllën, do të quaj ashtu, shpjeguat edhe vetë islamin në shoqëri.
Natyrisht, shtylla e parë e tematikave që zën vend në librin e Sevdainit është shtylla akides e besimit, roli dhe rëndësia e besimit, identiteti i besimtarit që formohet përmes akides, përmes besimit, sa ndikon kin personalitetin e njeriut, në formimin e tij, edhe kulturor, edhe intelektual, edhe kështu me radhë. Gjitha temat që kanë me imanin, me besimin, janë të përfshira në këtë libër dhe në këto hyjbe, në këtë ligjërim, javorë në kuadër të shtyllës së akides edhe besimit. E dyta, tematikë që zëvën të rëndësishëm në këtë libër, po edhe në hyjbe, edhe gjëmatë ju e dinë që e keni ndëgju, që e keni përcjellë, ka të bëjë me çështjen e ahlakit, me çështjen e moralit, ndërtimin e moralitetit islam, pikpamja se çfarë flet islami, dhe si të familiarizohet dhe jetësohet ai moralitet pastaj në shoqëri të cilën e përcjell ajo shoqëri dhe ajo xhamat. Dhe pika tjetër, do të thonë sfera e ibadatit, sfera e ahlakit, e akides besimit, edhe është pika e tretë që zën vend është sfera e ibadatit, adhurimit. Bile kjo u desh po përmend e dyta, por nëse ne përmenda. Do të thonë një shtyllë, shtylla e besimit, tematika tjetër e librit është shtylla e ibadetit, adhurimeve. Që na mund të më sa dush me fol, mund të më sa dush me shpjegu islam, mirë po, pa e përcjell rolin dhe rëndësinë e adhurimit, ndërlidhjen mes adhurimit edhe besimit, mesazhin që përcjell adhurimi në shoqëri dhe ndikimi i adhurimit, ibadetit, namazit dhe të tjerave në formimin e personalitetit, na çfarë se kanë pa shqetësuar këto teme, se këto janë temë për bërësve të fesë. Prandaj edhe hyjë çfarë se ka pa i realizuar dhe pa shqetësuar këto temë, se Sevdaini edhe këtë pjesë e ka realizuar me mjeshtri para xhamatit. Edhe e teta që sa që ka bërë me sfjerën e ahlakit edhe mirësjelljes. Na mund të flasim për islam gjithë ditën, mund ta shpjegojmë gjithë ditën shembulltyrën tonë të kuptuarit të fesë ose të hyjbes të këtyre ligjëratave, mas mirë ti xhamati edhe ne e dëshmojmë atë kur tregojmë praktikë ato. Tash, sa përputhet praktika përvoja jonë jetësore, në familje, në rrugë, në shkollë, kudo që jemi, në raport me porosit që kanë bënë me mirësjellën dhe me ahlakin e islamit. E tash, kjo është pika 2. Pika 3 që du të cegi, sfido është për libri, për ligjerata që jenë thonë këtu, sfido është edhe për ligjerusin, sfido është edhe për neve o gjallarve që jemi këtu. Zgjedhja temave dhe mënyra se si ato tema tash po komunikojnë me xhamatin. Nuk është më rëndësi veç që mendojmë sa po dalmi nga të mirë, sa po arrimi me rrumbullaksu qëllimin e një hyjbes dhe mesazhin që e përcjellë. Shumë më rëndësishme është me mendu se ligjërimi javor i ditës së xhumas sa e prek ndërgjegjen e individit, ndërgjegjen e besimtarit. Qëto tash është problemi kej? Qëta është një hyjbe e sukseshme? Një hyjbe e sukseshme është kur hoxha flet në xhami, se da ili ka folë të flasim edhe të tjetë për një temë, dhe tash suksesi i ati ligjërimi javor matet me ndikimin të cilin ajo e ka shtri në xhamatin e vetë edhe më gjithë ku vepëm e hoxhë. Dhe ju e dini tash se jetojnë me një kohë kur morali fetar, ligjërimi i hytbes, fjate e hoxhës nga hytbje, jo rallë herë, mbi 90% të rasteve, mbi në kundërshtim me realitetin të cilën na jetojmë jetën përditshme. Bëtë kuptimi mbi formimin të asëm të individit, në shoqërin moderne, i cili në programet edukativa, arsimore, të sistemeve laike, fejen e shef në planin e dytë, nga një herë e shef dëmshme, nga një herë e shef shumë të rezikshme dhe të panevojshme. Varësi se që shoferon dhe ku qarkullojnë, ku në cilë mjedise qarkullojnë edhe jetojnë besimtarë. Mirë po, do më tonë moraliteti vetarë, porosia e fesë, gjithë mund të shoqërit laike ku jetojnë me i takon sferës private. Po, ti fletë për fejen, pa e që shë private. Dhe sa ti ki ka qik me kap e kap, sa se ki ku kusht nuk detyron në diska, se s'ki me shka me detyru. Prandaj sot,
mesajet e hytmës që përcilën nga libri i Sevdaili tu përshkak se prekin tema shumë të rëndësishme. Prekin tema mbi moralin e besimtarve, prekin tema mbi familjen, prekin tema mbi zhvillimet e ndryshme sociale, kulturore edhe politike. Dhe që shpesh herë shohim për shembull reagimet nga xhamati, për shembull që nga njëherë nuk kanë disponim të mjaftueshëm me i pranu për shkak se e që të vesh këta ti tash me kap këtë temë në bisedu. E po, do shumë një pyetje tjetër. E pse hoxha, cila është tema që hoxha nuk duhet me diskutu në hitbe. Se kështu të thonë të pyetje. E pse sa të ka marrë ki këtë temë, për shkaj dhe shti me bisedu për këtë temë, pa që kjo ko kafe? Po shumë një pyetje tjetër. Po cila është temë si pas islamit, e cila duhet të diskutuat e nuk të akon hoxhës me fojë? Cila është tema ja? Nuk ka temë që mundu me qenë edopishme, ose edumshme për shëgjërin, e që ajo mos matet me logikën dhe mendësinë e kandare të hytbës edhe të islamit. Ka dhe kështë atonë se sot është një sfidë shumë e madhe, edhe këj libri ka sfidët e veta. To mesajët të zhjo përcen nga këj libri, shpesh herë ka nërë nështë edhe reagime, ka pas edhe zemë, por është mirë për ka pas reagime, do më thonë se e ka rritë një, e ka rritë një efektive. Dhe për fund këj, pa të është në zjatë ma shumë, atëri që ka shumë të mira, se s'ka të përmendën këtë libër tu, por është e pa drejt me thonë se s'ka asë një kritikë, se të është. Ati ku ka mendim kritikë, ati gjithmonë mbetë në dyrë të hapër dhe për më bo punë të ma mirë. Por këtë qëllëm po i paracisë edhe një dyvrejtë e jo për të shka qëtë. Po shumë për libri ka mujtë me pas një parathënje pak ma gjatë, o kanë ma mirë në rast të ribotimin për Sevdailin, e bën një parathënje të ndonjë autori, së ndonjë djetari pak ma gjatë, pasaj e bën një hyrje pak ma shkurt, dhe ende pahim ligjeratët kështë qenë mirë me bën një metodologi shkencore të punës e si formulohet një hytbe. Si formulohet edhe si bëhet një hytbe efektive. Që këtë libër, për derisa i dedikohet mesajëve ligjerimit javur, ta ketë një loj udhërofisi, një loj para përgatitje, një loj këshime, por të olatë për neve o gjallarë, se cilët qenë elementet të cilën e bojnë një hytbe për me qenën efektive edhe e dobishme. Unë me ndërse nëse do t'i shtohëshin edhe këto që i përmenda, besoj që libri kishë me qenë omaj mirë, duke shpresuar se edhe kështu që është, e ka nëzit pak e ka provoku ndërgjegjën e besimtarve, gjithë një duke pas për asyqë se përflasmi për një përvoj disa vjeqare të autorit në komunikim të drejt për drejt për gjematin, se vejli u konë komunikim me gjematin. Gjdo të premte ju ka drejtu një maset madhe të njerëzve, ka prejt tema për thonë të sre kam prejt ndërgjegjën e gjematin dhe e kam pas një qëllim. Jam i bindur se kjo që ka është thëmë të nuk e ka thonë me ngushtu dikan. Por gjithmon e ka pas qëllimin që ligjërimi javor i hytë bësi se i gajli si qdo hoqë është që ta përmisoj realitetin në teren, që të ndikoj pozitivisht në ngritje në vedijës fetare islame, duke e marë për asyqë naturisht edhe atë komponentën komptare nacionale që jena si shqiptarë të si musliman, dhe këtu që dyja së lidojmë, gjithmonë duke e këshirë që morali fetar me i shërbija dhe realitetit, rëndonë të përdiqëmërisë në të se në jetojmë. Shpresoj se që a këtë arrit dhe e lusë Zotin që autori të mos ndalët me këtë putim, po të në befasoj herëve tjera edhe me putimet të tjera. Për të gjithë ademi për mendimet të vyre dhe analizën e qartë, Zotin shpërbleft për mundin dhe angazhimin tuaj. Kishim të vetëmin qëllim se ne thoshim duam lirin. Të vendosim vetë fatin tonë, ashtu që të falim namazin e të adhurojmë Allahun. Ne nuk jemi robër të askujt, për këtë duhet të lirë të jetojmë e të lirë të vdesim. E ti o njëri doje një jetë pa brenga, e doje një jetë që nuk ka vdekje e në të kesh pasuri sa të doj zemra. E unë këtë nuk i kam, thotë dë një loku. Ato i ke në gjenet për të cilin ke punuar, ke përshëndetjet e mija, e zemra jote dhe nërë atë që ka të shiruar. Këto janë vetëm disa vargje të shkëputura nga hutbja pavarësia e Kosovës dhe në zemrën time është Allahu, që në vazhdim fëtoj para jush të na interpretojnë nëzënsja Anisa Jakube. Që në zemrën time nuk ka vend për besime tjera, pos atë që në mësën, la ilahe illallah. Në zemrën time,
kultivohet dashuria ndaj kësaj fjale, sepse vetëm kjo fjalë më ndihmon dhe më shpëton në momentet më kritike të asaj që më pret. Në zemrën time lëm dashuria ndaj Allahut, krijuesit tim, i cili më dha të gjitha të mira që i kanë mua dhe gjithë njerëzisë. Në zemrën time kam mall për pejgamberin alayhi salam. Ai është edukues i zemrës sime. Punoj vetëm atë që ka punuar ai dhe largohem nga ajo që na tha të largohemi. E me padurim pres ditën që të jam bashkë me të në akiret, në në flamurin e ti. Unë nuk dyshoj në të, sepse jam në të njëjtën vijë me të dhe po i ndjek me krenarit mësimet e tia. Unë kam në dorë atë që nuk e ka s'kush tjetër sot. Kam fjallën Allahut Azeve Gjell. E lexoj gjithnjë. E lexoj Kur'anin. Ajo shërimi i plagëve të mia që i marr gjatë ditës. Kur'ani është ai që më lidh me botën time të besimit. Ai është amaneti që na i la pejgamberi alayhis salam para vdekjes. Unë e kam prijes Kur'anin dhe atë që gjendet në të e kam ushqim të shpirtit tim. Qoftë edhe një fjalë të Kur'anit nuk e jap me gjithë dunjan dhe çka ka në të. Shpëtimi em, i familjes sime, i muslimanëve dhe i tërë botës është në këtë libër të Allahut Azze ve Gjell. E sikur ta kuptoni të gjithë këtë. Zoti të dhurojë sukses në lutje. Besimtarë të nderuar, sot kemi nderin dhe privilegjin që në mesin tonë të gjenden edhe persona kompetent të fushës letrare, siç është profesori i nderuar, veteran i arsimit, profesor Ali Xhamal Saliu, të cilën me shumë nder dhe me shumë respekt e ftoj para jush të marrë fjalën, të jetë mendimin e tij letrar nga aspekti gjuhësor. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Paqja e Allahut qoftë mbi ju. Selamu alaikum. Falënderimi takon Allahut, fuqiplot, për shëndetjet ja dërgoj Muhamedit, paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi të, familjes së tij, shokëve dhe gjithë muslimanëve që ndjekën rrugën dhe mësimet e tij. Vëllezër dhe motra, në një kohë kur muslimanët janë të sfiduar me paragjykime nga më të ndryshmet, ne jemi mbledhur në këtë sallë për përmërimin e librit të autorit Sevdal Jakupit me titull Hutbe nga Minberi i Luginës. Ky libër në jep guxim dhe në mbush me besim për të respektuar urdhrat e Allahut të lartësuar dhe porositë mësimet e profetit Muhammed, paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi të. Libri përmban dritën e shpalljes, ajetet e Kuranit, hadithet, thënjet e Muhamedit, paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi të, fjalët e shokëve të tij të drejtë, pasuesve të tyre dhe njerëzve të mençur në libër. Po ashtu, në këtë libër kemi edhe rrëfime, histori, ngjarje të ndryshme të shkruara në formë të shkurtër. Kurse gjithashtu në libër më së shumti kemi gjuhën e autorit, analizën dhe komentet e tij, Sevdal Jakupit. Në parathënien e librit të tij, autori thot: libri para jush është libër i aktivitetit dhe vjeçar të mbajtur në xhamin e Ebu Bekër es-Sidik të Preshevës.
Në këtë vepër, autori ka shtjelluar në mënyrë të kujdesshme dhe profesionale temat rëndësishme, për të cilat duhet të ketë njohuri dhe të respektoj çdo musliman dhe muslimane. Autori ka afruar një qasje mjaft praktike për temat që ka trajtuar në librin e tij. Të flasësh për një libër voluminoz me 111 njësi tematike sa i kam numëruar, edhepse tema i ka aty mbi 16, por disa njësi, disa tema në realitet ndohen me 2, 3, 4 dhe drejnë në 5 njësi tematike, të cilat përfshihen në një titull. Unë në realitet kam guruar se çfarë të zgjell nga kjo mori temash me tematikë të ndryshme. Dhe më në fund, personalisht më duk më dobishme dhe më rësishme të nxjerr disa fjalë nga profeti ynë Muhammed, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, dhe disa fjalë ku flitet për diturinë në libër. Fjalit e më poshtme që do t'i përmend janë të profetit Muhammed a.s., të shokëve të profetit, të ndonjë të dietarë musliman dhe të vetë autorit të librit. Muhammed i paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, ishte njëri i dijes dhe i civilizimit. Ai vendosi themelet e shkencës dhe civilizimit mbi të cilët u ngrit shteti apo perandoria islame, që e shëndriti për disa shekuj planetin tonë. Shtrohet pyetja, si ka mundësi që ky njeri të mos jetë pishtari i shkencës dhe i civilizimit, kur fjala e parë që u shpall ishte lexo. Me një rast ai para shokëve të tij që po lexonin Kur'an, Muhamedi paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, kishte deklaruar: "Jam i dërguar si mësues." Njëri nga shokët e profetit ton, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, kishte thënë për të: "Nuk kam parë mësues me mësim më të mirë se ai as para, as pas ti." Profeti ynë Muhamedi paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të ishte mësues i mësuesve, shprehet autori i librit. Edhe në Kur'anin famlart, profeti Muhammed, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, është emërtuar me emrin mësues. Sa u përket dietarëve, që pashtu do t'i them disa fjalë për dijen dhe dietarët, Allahu fuqiplot përveç vetës së tij dhe engjujve, si të tretë i ka radhitur dietarët, njerëzit e rëndon këtu, do të thotë nuk bojnë pjesë. Puna më e rëndësishme për njerëun është dituria. Ignoranti nuk është i barabartë me të diturin, as të Zoti e as të njerëzit. Andaj, kudo që islami u përhap, u ngritën shkolla, universitete, u hapën biblioteka, dhe ato mbushën me libra të gjitha llojeve dhe të gjinive letrare. Kur më parë, shkencës nuk i që dhenë rëndësi si në periudën kur lulzoi civilizimi islam. Në botën islame, nuk kemi asë një rast të vetëm të jetë ndëshkuar ndonjë shkencëtar për idetë e tij përparimtare.
pa marë parasysh cilës fej ka takuar. Këtë e thot edhe Fanoli në librin për Robairat e Omar Kajamit. Do të edhepse ishte një prift ortodoks, a e të deklaron se nuk ekziston asë një rast e vetëm që të jetë ndëshkuar apo dënuar ndo një dietar islam për përhapjen e diturisë, qofta e avansuar apo. Kurse, në botën kreshtere, si shdihet që ndënuar shumë shkenstarë, u përmendë vetëm njërin, Giordano Bruno, i cili që djegur në turën e druve, për shak të ide se ti përpremtarë, edhe pësa ide ishte shkencore. Po shtu kemi Galileu, si shdini për cilin, ai pra në teorinë e ti thonte se toka sillet rreth diellit. Mirë po kisha e kishte detyruar atë ta mohonte për këtë teori. Dhe ai kishte deklaruar para atyre gjykatësve, kishte thënë, mirë që po më detyroni që ta mohoj, por megjithatë pra toka do të sillet rreth diellit. Në cilën fe dituria është obligim para adhurimit, para faljes, madje edhe para besimit, pos në, do thot, fejën tonë. Allah u thot në Kur'an, atëherë dije se nuk ka Zot tjetër pos Allahut. Kjo është në kaptinën Muhammed, faqja 19. Në falni, në ajetin 19. Zoti plotfuqishëm i dha përparësi diturisë para besimit. Asnjë fe tjetër nuk e ngriti dhe nuk i dha kaq shumë rëndësi dhe vlerë diturisë sa civilizimi islam. Andaj ata që kanë keq interpretuar dhe keq interpretojnë edhe sot Kur'anin si kundërshtar të shkencës janë gënjeshtar të përbetuar, janë armiqtë të mëdhenj të islamit. Një mendim të tillë, negativ për islamin, si armiqtë e tij përbetuar, janë edhe disa ignorantë fanatik islam. Për të tillë dietar i njohur, Sheikh Ahmed Dedat, thot, armiku më i madh i islamit është muslimani i paditur, që manifeston fanatizëm të verbër me ignorancën e tij. Ai me fjalët dhe veprat e veta ja deformon imazhin e vërtet islamit, duke i nxitur njerëzit të mendojnë se i tillë vërtet është islami. Po ashtu, Sami Frashëri, shqiptar ynë i famshëm, i cili kishte shkruar 66 vepra, gjinisht të ndryshme, në turqishte dhe në shqipet në gjashtë, deklaron me një aforizëm, është hipokrizi të tregosh se je shumë fetar. Ngjashëm, shprehet edhe autori i librit për të cilin po flasim me këtë rast. Teprimi në asgjë nuk është i mirë, e po ashtu edhe në fe. Profeti ynë, paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi të, s'ka qenë radikal, e po ashtu as shokët e tij. Allahu nuk e obligon asë një njeri për te mundësive të ti. Këta e kemi në kaptinën e Bekare, ajeti 286. Islami është besim, i cili është në përputhje të plot me ligjet e natyrës dhe në harmoni me arsyen e shëndosh. Obligimi kryesori i njerut është ta njohë Allahun, krijuesin e vetë. Obligimet e tjera janë më të vogla, shprehet poshtë autori i librit. Shkencëtarët e vërtet, jo që i mohojnë mrekullitë e Zotit, të të fuqishëm, që i hasin në Koran, por ata mahniten me vërtetësin e tyre. Me këtë rast do të përmendi një shembull, ku Allah
kurron ta jap mushkonjën ose ti shka më të vogël se ajo, si shembull. Këtë e kemi te, u ashtu kapitina e lekarë 26. Ne këtë insekt, mezi mund të shohim me sy, a që shë vogël. Kurse, Zotë jave që ka e pajisi. Mushkonja ka 100 sy në kokën e saj. Do të çuditen e ndoshta. Ka 48 dhëmb në gojën e saj. Ka 3 zemra në trupin e saj. Të gjithat me funksion do të thotë të një llojit. Ka 6 thikza në hundën e saj, si cila poshtu me funksion të veçantë. Është pajisur me një mjet narkotik që i ndihmon ta mbulë gjelpërën e saj në trupin e njerëzit pa hetuar. Fare. Është pajisur poshtu me një mjet që bën analizën e gjakut. Sepse ndoshta e keni vërejtur se mushkonja nuk thith gjakun e çdo kujt, por i zgjedh gjakun. Çka është edhe më interesante që poshtu e përmendëm, do të them edhe një herë atje çka thash në fillim, është gabishme se këto që përmendëm edhe më e çuditshme është se ajo në shpinën e saj e ka një insekt jashtëzakonisht të vogël, si parazit që jeton në të. I cili insekt mezi do thot mund të vërehet me mjetet më të sofistikuara. Ja po kthejmë atje po thamë, Allahu nuk ngurron të japë shembullin e mushkonjës ose diçka më të vogël se ajo. Doni, do t'jo më vogël se ajo, është a insekti që është në të. A nuk janë mrekullit e Zotit të pakufishme? Me mira e miliona krijesat e Zotit, ne nuk mund t'i shohim me sy të zakonshëm. Por, a mund të themi se ato nuk ekzistojnë? Ato mund të vërehen me mjete precize, sofistikuara. Me mira e mira, ultra zëre, ne nuk mund të dëgjojmë. Por, a mund të themi ne se ato zëre nuk ekzistojnë. Unë në këtë rast po përmendi, do thotë thneglën, apo bubresin, që e kështë dëgjuar profeti Sulejman, kur jo kështë tërheqë vrejtën shokve, dhe vonë tash është vërtetuar, se vërtet neglat do të flasin. Me mjetet sofistikuara, me arrit, do thot të kapin atë ultra zërin e bisedave të neglave. Valë, a nuk duhet i besojmë se egzistojnë këto krijesat Zotit, veç pëse ne nuk i shohim dhe dëgjojmë. Sa do që njeru është krijesa më inteligente e planetet tonë, me gjitha të dituria jonë, është shumë e pakët, është shumë e mangët. Andaj, unë me këtë rast për përmendje dhe Sokratin, i cili ka jetuar para 2500 vitesh, dhe i cili flitet se ka besuar në Zotin një, edhe pse ka jetuar në kone politeizmit. Prandaj, edhe e kanë dënuar ato me vdekje, publikisht. Ai në ka lënë një thënje epike, e di se nuk di. Tani të them diçka rreth artit të të shkruarit, të përkthyrit dhe gjuhës. Edhe pse të nuk ndalim shumë. Arti i të shkruarit, libra e kanë fjallën, nuk mund tjetë profesion i çdo kujt. Të shkruajt e librave çfarë do lloj qofshin, do punë
durim, përkushtim, talent, prirje, dhe shumë kohë. Shkrimtarët e Mirëfillit, para se të shkruajnë, ata lexojnë me qindra e qindra për të mos të mira libra. E pastaj, mezi morën guximin për të shkruar një libër. Kurse në kohën tonë, ka njerëz që e kanë lexuar një libër, i shkruajnë dy. Kusht tjetër, te jetë i rëndësishëm, për të marrë me krimtari letrare, është njohja e ligjeve dhe rregullave të gjuhës. Njohja fonetikës, morfologjisë, sintaksës, semantikës, drejtshkrimit. Pastaj, ai që merret me shkrime, duhet të ketë një fond leksikor mjaft të pasur. Dhe të ketë një imagjinat krijuese. Po ashtu të madhe. Andaj, nuk duhet të fajsojmë ne gjuhën për shkak se kemi fondin e varfër të leksikut tonë. Nëse ne jemi të varfër, në kam leksikore, gjuha nuk është e varfër. Ne këtu përmorim shembuj Dalip dhe Shahin Frashërin, ka qenë këta bejtë e gjinje, njëtjet fshatë me Shahin Frashërin. Njëri nga këta Dalipi kështë shruar Hadikan, 65.000 vargje. Tjetëri, pra Shahini kështë shruar, po është një poem me 15.000 vargje. Mirë po, me që ishën shkulluar ata, do thotë, jo në region Shqipe, por në gjunë turke arabe, në shtë persiane, vepra tyre nuk mund të dallohet a është arabisht e shruar, a është turqisht, a është shqip. Aq shumë e kanë ngarkuar, do thot, vepër me orientalizma me fjallë të rrugë. I njëtit fshat, i njëtit vetë një njësh në imë frashkë. Cili, asë një ditë shkollë nuk e kështë bërë gjuhën Shqipe. Qështë si fmi kështë mësuar, do thot, nga hoxha i fshatit, arabisht turqisht dhe persisht. Pastaj ishte shkolluar në gjimnazi Zosimea, greqisht, e pastaj ishte vazhduar me gjithkohën matematikë dhe kaluar Stambol, ishte shkolluar dhe dëkuar në turqishte. Si është e mundur ky shkrimtar yni, pra pas një ditë shkolle në gjuhën Shqipe, të shkruaj vepra të cilat janë më pasër të shkruara në gjuhën Shqipe, se çdo shkrimtar dhe konton, e le mos flasim para ti. Do të ishte të them se varet nga shkrimtari dhe jo vetë. Pastaj gjua Shqipe në atë kohë në edhim, nuk ishte atë shkolla fillore, lemot universitet dhe tjera. Por ja, vullneti madhë, dëshira madhe, dhe të arriti, a i në japë vepra, po them, të pasra gjuhën Shqipe, që edhe se ka se dite dhe se për këtë pasra pisë gjuhës nuk mund të gjimë të në një shkrimtarë. Në imi si shtijet ka shruar vepra edhe laike dhe fetare, vepra shkollore, vepra ndryshme, gjitha a i ka përdojnë një gjithë në sërshime. Logaritmi se ka arritur deri atje, unë kam lezu disa lutje fetare të në imit, ka arritur deri atje sa edhe fjallin amin e ka përtyrë në gjithë në Shqipe, ashtu qoftë. Një shembull tjetër ta shpojmon për përkthimet. Edhe tu nuk do të ndalim shumë. Kemi dy shokë, dy miqë, pra, dy bashkëpunëtorë, të cilët e këshin bërë edhe revolucionin e qershorit do të Shqipëri, Noli dhe Gora Kuqi. Gora Kuqi ankohet se gjuha Shqipë është e varfër dhe nuk mund të përkthehen veprat më dha, vepra kapitale në gjuhën Shqipe. Këtë ja demanton miku i tij Noli. Noli ka përkthyer aq bukur do të vepra në Shqip, sa që krasohen me originalin. Edhe ky, asë një ditë shkolle nuk e ka pasë në gjuhën Shqipe. Por, do thot, ka bërë punë, përkushtim,
dhe ja ka rritur të shkruaj vepra, e përkthej vepra po ashtu shumë bukur që janë krasuar në originalin. Është po përmendi njërë një tragedi, Hamleti. Hamleti thuhet është në Shqip më mirë se në çdo gjuhë tjetër i përkthyer. Shqipja është gjuhë e pasur për ata që duan ta mësojnë. Dhe për ata që duan ta shkruajnë bukur dhe drejt. Ajo ka një, si që përmendë dhe më parë, ka një sistem fonetik, morfologik e sintaktik shumë pasër. Sidomos, sistemi fonetik, pra, tingujt që i ka gjua Shqipe, për rallë gjuhë në botë që i ka. Me gjuhë Shqipe, ne mund të mësojmë gati çdo gjuhë. Dhe dini vetë, jo, sidomos, hoxhallarë dhe dini se arabishtë sa tingujt i ka e sa i ka gjua Shqipe. Unë në putu të ashtë krenohë me këta, por është fjare se është e pasër. Po ashtu, gjua Shqipë është e pasur shumë edhe në sistemin morfologjik. Vetëm mënyra dëftore, unë tash nuk e di, tash a mundin do njën për apre jush të drekoj, vetëm mënyra dëftore gjua Shqipë i ka 8 kohë. 8 kohë i ka. Anglishtës i ka është 3. Gjua Shqipë ka mënyrën abetore me 8 kohë që nuk e ka asë një gjuhë mënyrën abetore, asë nuk e ka bile fare mënyrën abetore do dhe në një gjuhë. E mos flasim për tjera. I ka 9 mënyra të foljes. Llogaritni gjuhë tjera sa mënyra i kanë. Sigurisht do të kenë më pak. Po ashtu ka një sintaks mjaft e pasur, sepse është gjuhë e vjetër. Është një nga gjuhët më të vjetra. Në institutin etimologjik në Zvicër, gjuhën shqipe kanë vënë, do thotë, në trungë të gjuhëve ndëropianë. Pas këti digresioni, deshte të them edhe këtu përsëri një anekdot, më kujtohet një kolegë imi në vitet e 90-ta, kur ne pa të marrë tekstet mësimore, atër jepnin para, kush përkthen prej Shqipës në Serbisht, do thot të të paguaj mirë. Dhe një ish kolegë imi, i donë të parat, kishte marrë të përkthej pra baktinë e bujësitë në infrashrit. Dhe në kujtohet, unë po i citoj këtë do vargje, pra kur arrin do dhe të vargu i 4, quka, kodra, brinja, gërgjë dhe pyet gjelbruar, do dhe të hasë, i hasë shara në goshtë, sepse a i krenoj që sërbishë shumë e pasur me leksik fjallësh, mirë po nuk dinde të përkëthente fjallën quk, brinjë dhe gërqë, kur punë se në kështë e gjenë fjallorë, kur punë, asunë. Dhe erë të une po thotë, a bre, dhe po kjo Shqipa dhe qenë nga shumë gjuhë e pasur, pa, unë kam mendu që së, pa. U përbërëmeni të ashtë dhe këtu edhe, pra, për vajzën kemi 6 sinonime. Nuk e di gjuhë tjera, nuk e di veç atë shumë, është nuk e di a ka 6 sinonime për vajzën. Vajzë, gotë, qupë, qikë, cucë, ta. Ta shti, këthejmë përfundimisht veprës së autorit dhe librit Hutbe nga Minberi i Luginës, e cila nga autori u shkrua me përkushtim dhe kujdes të madhë. Për veprën e ti, si shto të vetë autorin thënje, a i derdhe një mund dhe talent të ti të madhë brenda 10 viteve. Po ashtu, nga literatura se kam vrejtur, a i ka përdor mjaft një literaturë të pasur, edhe në Shqipe, edhe në Arabishtë. Për vlerën e madhe që ka libri, unë kam vërejtur se është duke lexuar mjaft dhe do të lexohet me përkushtim e ëndje gjithmonë. Gjuha që përdore autori në vepër është e qartë dhe e gjallë. Aty këtu ka ndonjë, po them, ndonjë orientalizëm, arabizëm të themi, por nuk janë të tepruar ato kurse si.
Ndonjëherë kemi një luhatje midis gjuhës letrare dhe dialektit, por as kjo nuk e pengon lexuesin për ta shijuar, do thot, veprën. Stili i autorit është i thjeshtë, i rrjedhshëm dhe i kapshëm për lexuesin e gjitha kategorive, çka edhe është një merit e autorit. Përmes veprës së tij, hutbe nga minberi Luginës, autori Sevdal Jakupi, ka shprehur dashurinë dhe respektin e tij të madh për Allahun fuqiplot, për Muhamedin, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij dhe mbi të gjithë shokët e pasuesit e tyre. Libri është i përfaqësueshëm të lexohet nga të gjitha kategoritë e lexuesve. Burra, gra, të rinjë, të reja, nxënës, student. Libri mund të jetë si literaturë ndihmëse edhe për mësimdhënësit e mësimbesimit. Mund të zgjidhet në një temë ose libri mund të shërbejë edhe si lekturë. Dhe krejt në fund, e lutim Allahun e lartësuar që ta shpërblej autorin për punën e bërë në hartimin e këtij libri shumë të dobishëm. Amin. Ashtu qoftë. Fjalët e çmuar edhe me besh, si dhe faleminderit për rikujtimet që na bënë si në aspektin shkencor ashtu edhe atë leksikor, duke na rikujtuar se të gjitha këto zbulime kanë mbërë vetëm Kur'anin familjarit. Të nderuar mysafir, pikërisht tani erdhi rada edhe fjalimit të personit kryesor për të cilën edhe ne jemi mbledhur, Hoxh Sevdal Jakupi. Ai u lënë në vitin 1976 në Preshiv, shkollën fillore e kreu në vendindje, pastaj ishte nxënës në gjimnazin Skënderbeu në Preshiv. U diplomua si student i rregullt në Universitetin e Medinës në vitin 2002, pastaj punoi 2 vite si profesor i mendjes fetare në shkollën e mesme teknike Preshiva në Preshiv. Më pas ishte i angazhuar në shkollën fillore Ibrahim Kelmendi, po ashtu si profesor i lëndës fetare për 6 vite të tjera. Nga vitit 2006 është imam në xhamin e madhe të Preshevës Ebu Bekër es-Sidik, ku dhe sot e tuti e vazhdon këtë detyrë. Kurse nga vitit 2016 është emëruar kryetar i Bashkisë Islame në Preshevë. Ashtu si që pamë, Hoxh Sevdal Jakupi ka një bagazh të gjerë veprimtarie. Ai është një hoqë i cili e kam kursh të lodhjen gjithmonë, nuk e kurse e mundin e ti asnjëherë në dobi të gjematit e ti, e mbi të gjitha i bjetoj sfidave të ndryshme gjatë viteve. Dhe sot, libri i hutbe nga minberi Luginës, paraqet vetëm një rezume të shkurtër të veprimtarisë së ti të gjatë si imam në xhamin tonë. Andaj në vazhdim, për të përcjellur më mirë mesazhin moral të librit, si dhe për të treguar punën e ti si krijues letrar, kam nderin që të ftoj në skenë vetë autorin e librit, Sevdal Efendi Jakupi, të mbaj një fjalim të shkurtër. Elhamdulillah, salatu salam ala rasulillah Muhammed wal ali washabi ecmain. Falënderojmë Allahun, salatu salam i qofshin pejgamberit tonë alayhi salatu salam, familjes së tij, shokëve të tij besimtarë musliman. Të nderuar, pesmarrës të nderuar, Allah, të nderuar ju arsimtar, nxënës, student, veteran të arsimit, gjemat gjamire që keni marrë pjesë në këtë promovim të librit tim të parë, ashtu që përmend isha Allah nuk është i mrami, por që sigurisht ato që folën për paneliste do tjenë isha Allah spari për mu, një nëzitje për përmisim, për sigurisht edhe për paracitje nga më të ndryshme të tematikave tonë islame, të cilat si çdo hoqë tjetër që i mbanë çdo gjumë me ndihmën e donatorëve në krye me këshillën e xhamisë Ebu Bekër es-Sidik e kompanisë firmës Sapo Bilqa dhe tjerëve donatorë, na kanë ndihmu që ky libër të që është një libër cilin ka mbajtë për sa vite, por që publikimin e saj dhe botimin e saj kanë ndihmu këta. Allah është përbërë së pari këta. Kru që besoj që ajo që është bërë nuk është diçka e veçanë, por është diçka të cilën kam pasë
mundësi njerëzit të dëgjojnë gjatë xhumave, kalimtarë ndryshëm ose edhe njerëz që janë të rregull në xhami. Ndërsa sfidë, ashtu si përmendi panelisti Hoxha Nexha, është se ditën e sotit për të përgatitur dhe për dalë para xhamatit i duhet secilit hoxh kohë më tepër se sa ndoshta që ka dashur përpara. Por ja që përpara kanë pas një problematik tjetër, po gjallar të vjetër, ajo ka qenë që sistemi asaj kohës monist nuk ka leju shumë tema të futen, ose atë që u dash me thonë nuk kanë mundën me thonë, shka puj sistemi të tilë. Ndërsa për ditën e sotit, zdo hoqë, zdo ligjerues, a më prashti se qëfar gjami është, sigurisht që këtë brengë nuk e ka se që ka me folë. Por gjithë nësi është diçka tjetër, që demokracia në e ka shtu tjerët është ajo, kritika është e hapër, ndërshë në atë ko e ka kritiku monizmi, por gjemati nuk ka folë, e ka dëgju fjallin e hoqët. Dështë asat, sistemi nuk përzihet, folë qëka dush, por se sta gjemati e ka në lirin edhe folin, edhe nga njëherë, apo edhe shumëherë, kritika të tyre duhet të merën për sipër, sepse jo qdo herë, në fikë është një kategori, o gjëllarë të ti në është fikë hulbëkaj, dhe më thonë gjendja elementare, ose gjendja egzakte, gjendja cila është momentale, është shumë rëndësishme për një ligjërus. Dhe thotë se nëse një ligjërus dëshiron të amaj një temë cila të ketë sukses, aji momenten e një vorimet nuk mund të vore për një qajin. Vorim të gjithë shka vore. Momente kur njerëzit bën gati me shkon haç me fol për Ramazanin, fol, po mos sa është e kapshme ajo. Do thot, hoxha alimi dietari duhet të di edhe këtë çështje që përmendëm. Momentin edhe vendin ku bëhet fol, apo të nën gjuhë shqipe se përdoren atë fjalën sipas vendit edhe ku vendi. Me fjalë tjera, lëvizjet që janë duke ndodhur në botën islame vërtet duhet më tepër të jashtojnë vendisimit edhe zgjedhjes, paraqitjes një temës para xhamatit, pa parasysh se a janë të rregull apo nuk janë të rregull. Se ne duhet ta dim se një person i cili vjen të ankohet në fal xhami, edhe nëse nuk e thu bash çu duhet, më thon një fjalë, ai kupton se kisha kitash më thon. Por ai i cili ka arsyeftë, ai sigurisht se do ta shtrembrojë fjalën tonë. Pra kë ke një vëmendje e veçantë në vendin se fuimi duke folur për këtë gjë. Tjetra është e të dërë për shvitalë, është për shkallëzimi në thirje, që kemi këtë histori për nga mërejtë mëna a.s. që për e kësaj në nukëzëm të hikim asë njerë. Ne dim se për nga mërejtë mëna 13 vite ka qenë, për nga mërejtë meke ka qenë. Edhe kur ka bota uafë meke, mërejtë e ka pas idhull, në qabe. Edhe 13 vite, rabazi, shokve vetë më ka mësu besimin, dere se më bu të vërtet. Masë ndaj, kur në bu bura të vërtet, ata nuk i këshim problem me lojë meke me shku me dine. E themelu shtetin, ma mon e rënë e shtirun meke. Shumë ishte këtë tjeshtë. Pra, gjeja cilët, zë njërë duhet e kemi këto, parasysh, sigurisht që është edhe për shkallëzimi, duhet dim se cilën të mbajnë, cilën të flasim, që të paracjesim, edhe si të paracjesim, kjo shumë e rëndësishme. Po e përfundoj me një ndodhi për nga mbejt, unë alisë radhës ramë, me Muadhi në Gjebenit. Muadhi ka qenë njëri prej sahabe, po ka qenë djetar i dha. Edhe për nga mbejt, unë alisë radhës ramë, në vitin e fundit e jetës të ti, në Medine, në vitin e dhejt, po e për cjellë për Jemen, dhe për e për një për porosi. Këto Muadhi. Jetë duke shku me një vend i cili është vend krishte. Ke kujdes për e të shku. Ke kujdes për e të shku. Dhe thotë se ata e kanë një fe. Pra nuk jetë të shku me një vend që s'kan fej heqë, folë që ka dush. Ata ka një fejë, pa ka në shtremrume. Ka shbele mazak. Thot, gjenë e parë që ka dush me jamësu është besime në Allahun për që plohë. Ta besojnë Allahun dhe të mbesojnë mua këmë, për nga verin për adhë i stafës. Thot, nëse të dëgjojnë, të respektojnë, të regojnë se Allahun e ka bua të në farës 5 namazët. Rënda natës dhe ditës. 5, nuk e shtetë bujama të epër. Tjetër tha, nëse tha edhe këta respektoj, të regohu atyne se Allahu ka bërë farës për ta zëgjatit, pastrimin i pastrimis. Edhe atë që e jeme, për atyne,
Mos gabo me qu jashtë vendit, po e shpërndan në atë vend ku jetoj mos e qalli. E tha ki frik, mos vën zullum, sepse ndërmjet Allahut dhe atij që ki vën zullum nuk ka perde. E me këto porosi Muadh ibn Xhebeli shkoi në një vend, edhe pa asnjë ushtri, historikisht dihet i Jemeni s'ka pas nevojë me shku ushtri atje se po musliman prej këtij Muadh. Me porosi e pejgamberit tonë sallallahu alajhi wasallam. Gjë që parim i çdo dietari, po dhe çdo muslimani na dhe si imam, si vigjilues të xhamive gjithmonë e potencojmë se sa më afër Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit tonë sallallahu alajhi wasallam, je aq më afër drejtës. Sa më lart ti në dyjeve, je aq më lart të vërtetës. Ne lutim Allahu subhanahu wa taala që Allahu subhanahu wa taala gjithmonë na mundsoj të jemi ata të cilët gjatë fjalimeve tona, gjatë digjerimeve tona, gjatë shkrimeve tona të jemi sa më afër Kur'anit dhe Sunetit. Përfond edhe njëherë falënderoj gjithë që kanë gjetë kohë, na kanë ndihmuar neve, unë emër Këshillit Bashkisë Islame, në emër imamit xhamisë, në emër Këshillit xhamisë, emër ti personal me familjes time, ju falënderoj që kanë gjetë kohë me marë pjesë në këtë promovim të librit, duke lutur Allahun azza wa jall që ti të juve të shkojë me mirë atin në dynjë dhe në ahiret. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim.